Vaș doim tani me pregaditjen. Do përdornim mish për 8 persona, sa do gatuani, unë do pregadis këtë dark për 6 persona. Për këtë arsye, këtu kam bërgati 6 copë fileta viqi të prerë me copëza të holla. Së pari do vazhdoj që mishin të lyej. Për të lyer mishin, unë gjithmonë përdori këtë përzierje, tako, mbrenda përvan hudër të bluar, chili dhe origano. Me të vërtet, jep shumë shije të mirë mishrave. Dohet kështu me maje të gishtave, mbi se cilën copë. Gjithashtu do shtoj edhe pak kryp, por nuk do shtoj shumë kryp. Vetëm pak kështu me maje të gishtave. Do përzije që të gjitha copët e mishit të bëhen me kryp. Mishin e kemi gati. Këtë radhë nuk do përdorim fare furën, pra e gjithë pregaditja e kësaj recete do bëhet në një tigan. Së pari, në një tigan në temperaturë mesatare, do hedhim vaj. Nuk do shtojmë shumë, dikon parafërsisht 50 ml. Do prisim që vaj të nxehet. Tani që vaji është nxehur mjaftueshëm. Filetat e viqit do vazhdojmë që t'i fërgojmë këtu në vaj. Nuk do i fërgojmë shumë, nga të dy anët, nga 3-4 minuta, sa të marim një ngjyrë të bukur. Pra do i fërgojmë nga pak, nga të dy anët, sa të marim një ngjyrë. Në të një tim të gan, ku i kemi fërguar mishin, aq vaj sa kam betur, nuk dhe shtojnë ma. Do shtojnë një qep të cëptuar, unë e kam për kështë në copëza më të mbaja. Një spec të kuq të prerë në copëza të inta, mund të shtoni edhe spec jeshil po deshet, por speci kuq i jep një shije pak më të ëmbël mishit. Dy karota të prera kështu në copëza më të vogla. Në temperaturë mesatare do vazhdojmë që t'i fërgojmë perimet për 3-4 minuta. Pasi që perimet janë fërguar mjaftueshëm, brenda dohet një lukë kafeje, piper të kuq. Tani copët e mishit do vazhdojmë që t'i shtrojmë këtu në tigan për mbi perimet. Brenda në tigan do shtoj njëherë vetëm 200 ml ujë. Do vazhdojmë që përmbi të mbulojmë me kapak. Dhe e lëmë që të zije kështu në temperaturë mesatare për 20 minuta. Gjdo 20 minuta do vazhdojmë që të hedhim ujë pak nga pak. Do e lëmë kështu mishin me kapak të mbyllur, pra nuk do e hapim fare për 20 minuta. Pas 20 minutave do e kontrollojmë mishin. Do vazhdo që mbrenda të hedh edhe njëherë ujë. Do shtoj edhe 200 ml tjera me ujë. Përsëri do e mbuloj me kapak dhe do e lejoj që të zihet edhe për 20 minuta tjera. Do vazhdojmë që pastaj përsëri ta kontrollojmë mishin. Pra fiks 40 minuta që po zihen mishi. Do e kontrollojmë sa është zihet mjaftueshëm. Ma unë të një piruni, kështu do bëjmë test. Pra mishi, po thuaj se është gati i zier. Qëfse juaj ende është i fort, atëherë do shtoni edhe 200 ml tjera. Qëfse është zbutur kështu, atëherë do vazhdojmë që ta pregadisim salcën. Në një in tjetër më të thellë, do shtoj edhe 200 ml tjera me ujë. Hopla për gatim ose krem, pana për gatim, një gotë qaj ose 100 ml. Një lukë gjele me miel. Do përzije që të gjithë të përbërës të bëhen bashkë, për para se të hedhim këtë përzierje të mishi. Tani, tërë përzierjen, do e hedhim brenda të mishi.
me antën e lugjet e drurit, do përzijem kështu që të sigurohemi që të gjithë përbërësit brenda do bëhen bashk. Dhe kjo lartë nuk është yndyr, pasi brenda nuk kemi hedhur fare yndyr. Përsëri, do e mbuloj me kapak. Do e lë që të zijej edhe për 20 minuta tjera. Dhe darkën ose drekën e kemi gati. Tani, ma gjithçka është gati, edhe salca është e trash mjaftueshëm, mishi është zier. Do vazhdojmë që ta servojmë me vërtet këtë darkë të mrekullueshme. Tani, do vazhdoj që ta servoj. Këtë radhë, unë do e shërbej këtë darkë me pak pilaf të pregaditur. Recetën e keni në kanal. E kam postuar më herët në disa nga video recetat e mia.